Okej, kalojmë te çështja e Frontit Evropian për legjitimitetin. Po njëherë dua një koment tuaj se ajo që përsëritet vazhdimisht nga Fronti Evropian është që nuk njeh legjitimitetin tuaj në qeveri, ju quan vazal, puthador, të preferuarit e VMRO DPMNE-s, të Mickovskit. Gjitha këtyre çfarë u thoni? E gjithë kjo retorikë është një retorikë për keqardhje. Dhe nuk mundemi ta kuptojmë pse Fronti Evropian vazhdon të vajtoj kaq zëshëm për shkuarje në opozitë. Çdo shoqëri demokratike që i thot vetes demokratike e kupton ndër bazat kryesore të demokracisë është pozitë, shkuarja në opozitë edhe në pozitë. Është, them, abeceja e çdo sistemi demokratik. Ata thonë që kanë më shumë mandate dhe ju keni më pak, si dy fronte, edhe këtu e kontestojnë. Do të thënë kjo është kryesorja e gjithë kësaj. Qeverisja nuk në, do të them, pjesëmarrja në politikë nuk nën kupton çdo herë ti jesh vetëm pjesë e qeverisë. Në vitin 2017 BDI-ja vendosi që të shkon të krijojnë qeveri me LSDM-n edhe pse VMRO-ja ishte fituese e zgjedhjeve. Ishte kështu. Tash platformat që vinë për të rihap edhe njëherë këtë çështje, ose për ta rregulluar me ligj, edhe ne jemi për të rregulluar me ligj, por duhet pasur parasysh që rregullimi me ligj të lidhet strikt me votën etnike. Sepse nëse nuk e lidhim me votën etnike, atëherë jo vetëm që mund të kemi një koalicion multietnik siç e ka Fronti Evropian, por mund ndodh që edhe partitë maqedonase rreth vetes të tubojnë parti më të vogla shqiptare dhe të thirrën në legitimitetin e votës shqiptare. Askush nuk i ka faj as Ali Ahmetit, as Bashkimit Demokratik për Integrim, që e lëshoi kampin e koalicioneve etnike dhe shkoi drejt koalicioneve multietnike. Koalicioni i vetëm etnik shqiptar në zgjedhjet e fundit parlamentare ka qenë koalicioni Vlen.